Nëna dhe tre fëmijët e saj janë plagosur rënë nga shpërthimi i bombulave të gazit në hotelin e tyre në Veripoj. Sipas së afërme, 40 vjeçarja ka qenë duke pirë kafe në mëngjesit, kur bombula ka çliruar gaz dhe ka shpërthyer në flak, duke djegur edhe disa bombula të tjera që ndodheshin në katin e parë të hotelit. Nëna dhe fëmijët të moshave 19, 18 dhe 15 vjeç kanë marrë plak të rënda. Un po ta dal poshtë të çan me bletë bukë dhe ka vi rrugë se një këtë çpërthim. Un vi gjajin tan pishin. Çuan në adres për ditë. Marr me pjek i kafën, bombël gazit vogël. Bombël gazit, sa kanë bombël gazit ka shpirt duket do bombla të vogla mos kanë pasni rrill dhe gazi e ka bën këtë punë. Të lënduarit janë transportuar me helikopter në qendrën spitalore universitare të Tiranës, ku ndodhen në gjendje të rëndë. Gjendja e lënduve është shumë e rëndë, ligje 85-90%. Familja Gjoka kishte mbërritur një ditë më parë në hotelin në pronësi të tyre dhe po bënin përgatitjet për të pritur pushues për sezonin turistik.